Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Gjëja e parë për të cilën do të jap llogari njeriu në ditën e gjykimit. I dërguar i Allahut, paqja e Allahut qoftë mbi të, ka thënë: Gjëja e parë për të cilën do të jap llogari robi në ditën e ringjalljes është namazi. Nëse i ka kryer namazet sipas rregullave, atëherë do të jetë i shpëtuar dhe ka korur sukses. Nëse namazet do të jenë të paplota, do të përjashtohet nga mirësia dhe do të jetë i humbur. Nëse do të ketë diçka të paplotësuar nga farzet, nga detyrimet, Allahu i lartë madhëruar do të thotë engjëjve: Shihni, nëse ka robi im ndonjë namaz vullnetar, me të cilin t'ja plotësoj farzin. Pastaj edhe veprat e tjera do të gjykohen në të njëjtën mënyrë. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.